Në këto net të fundit të Ramazanit, kur kërkojmë natën e kadrit, mos neglizho të lutesh dhe të adurosh Allahun me namaz, apo me lezim Kurane. Ti ndoshta nuk jeton 1000 muaj, por në këto net mund të bësh mirësi që vlen sa 1000 muaj, sa plot 83 vite jetë. Trokit në dyert e mëshirës finore, sepse askush nuk kthehet duar bosh prej aty. Le ta bëjmë një lutje së bashku si shembull të lutjeve që mund t'i bëjmë Allahut ne në këtë natë. Le të lutemi atij, sepse ai kërkon që ne t'i lutemi. Lutmuni që t'ju përgjigjem, thot Allahu. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Wallah, ti e falës, e do faljen, më fal mua. Wallah, ti e falës, e do faljen. Fali prindrit e mi, fëmijët, bashkëshorten, vëllezërit, motrat, të afërmit, shokët, nxënësit, studentët, miqtë dhe kolegët e mi. O Allah, fali të gjithë të afërmit që kanë shtektuar nga kjo botë. O Allah, ti e fali, se do falin. Fali të gjithë besimtarët dhe besimtaret, dhe sili botës paqe, qetësi dhe begati. O Allah, shëroj të smurët tanë, furnizoj të varfrit tanë, udhëzoj njerëzit tanë e na bashko në xhennetet e amshuara. O Allah, të kërkoj çdo gjë që të ka kërkuar prej Teje profeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Të kërkoj mbrojtjen Tënde prej çdo gjëje që të ka kërkuar mbrojtja e Tij. O Allah, na mundso kënaqësinë dhe dashurinë Tënde, që të jemi të kënaqur prej Teje, dhe kur të dalim para Teje në botën tjetër, të jesh i kënaqur prej nesh. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi profetin Muhammed dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. والحمد لله رب العالمين آمين